Hedhim shmendahet nga jeta Ueda El Sayed. Dita e sot me ka nisur me një lajm tragjik për ekranin shqiptar. Artistja shqiptare Ueda El Sayed është ndar nga jeta si pasojë një sëmundje të rëndë. 46 vjeçaria do të mbahet mend për ekranin shqiptar si një figurë shumë e dashur dhe karizmatike. Nën e një voglushi 6 vjeçar Gabrielit, prej disa vitesh Ueda El Sayed jetonte në Luksemburg së bashku me Gabrielin dhe partnerin e saj, me të cilin pak kohë më parë kishin lidhur edhe martes. Çifti u martuan së bashku në dhjetorin që lan pas në një ceremoni private, ndërkohë që artistja do t'i dedikonte atij edhe një postim prekës.